Në sallën e gjyqit në Minnesota u luajtën pamjet nga kamerat e sigurisë të momenteve të fundit të George Floydit, ndërsa prokurorët shpjegonin rrjedhën e ngjarjeve që çuan në vdekjen e tij. Dita e tretë e gjykimit të ish policit Derek Chauvin solli dëshmi emocionuese nga disa dëshmitarë. Charles McMillian tha se ndihej i pafuqishëm teksa qetësonte Floydin, ndërsa oficerët përpiqeshin ta fusnin në pjesën e pasme të makinës së policisë. Mundohesha t'i shpjegoja se kur bën një gabim, sapo të të vihen prangat, harroje klaustrofobinë, duhet të shkosh me ta, tha dëshmitari. Disa minuta para përballjes me policinë, George Floyd i shihet brenda një dyqani ku bleu cigare me $20 që dyshohet se ishin të falsifikuara. Christopher Martin, punonjës i dyqanit, dëshmoi se zoti Floyd ishte miqësor, por në ndikimin e drogave. E pyeta nëse luante të bejsbol, a ju përgjigj, por ju desh pa kohë për të thënë atë që donte, dukej se ishte në ndikim, tha dëshmitari. Autopsia vërtetoi praninë e fentanilit dhe metamfetaminës në gjakun e zotit Floyd, ndërsa avokatët e ish policit Chauvin argumentuan se përdorimi i drogave kishte patur ndikim në shëndetin e tij. Ju tregua se ai kishte vështirësi për fjalët e caktuara, tha avokati Nelson. Sakt, ai përpiqej të thoshte fjalët, tha dëshmitari Martin. Pasi mori paratë që dyshohen se ishin false, zoti Martin tha se njoftoi menaxherin. Pasi u përball me zotin Floyd, ai thirri policin. Ndërsa seansa vazhdonte, dëshmitari tregoi se e brente një ndjesi i faji. Why guilt? Nëse nuk do t'i merja parat, kjo do të shmangej, tha dëshmitari. Gjatë tre ditëve të fundit, dëshmitar nga vendi i ngjarjes, përfshir adoleshent, përshkruan para trupit gjykues se sa tronditë se ishte të shihnin vuajtjet e Floydit, ndërsa kishte kokën në ngjurin e policit. Ky rast nxiti protesta në mbar botën kundër dhunës policore ndaj afrikano-amerikanëve. Gjyqi pritet të zgjasë disa javë.